Internacionali është fituesi I kampionatit për 15 vjeçarët, teksa në finalen e luajtur në Elbasan Arena ka mundur skuadrën e Apolonis në shifra 2-1. Vendosi sfidën goli I Sylës me penalti dhe rrjeta e Gucit duke bërë të pavlefshëm golin e Tahirajt për Fjerakët. Në përgjithësi u luajt një ndeshje me ritëm të kënaqshëm me të dyja skuadrat që e kërkuan me ngul fitoren deri në fund, por I buzëqeshi ekipit të Internacionalit. Përballja do të niste që në minutat e para me vrull me ekipin e Internacionalit që shehej më shumë rreth portës kundërshtare, duke arritur të fitojë një penalti në minutën e 6 pas një pengimi në zonë. E dyta nis me një Apolonim më kërkuese, por gjithsesi rastet e pasra për shënim mungojnë, edhe pse dëshirën për të barazuar e kanë të madhe. Kush është Akademia Internacional Tiranës, dolën kampion me gjitha meritat e tyre, bën një lojë shumë të mirë. Dhe suksese shumë ave. Inshallah, lartë më lartë. E një I knaqë me Akademia? Absolutisht po. Duke pas për asysht? Në 6 vite që kjo Akademia funksionon, ka rritur një vite shumë mirë. Po të regon gjithë ditë vetëm, duke pas për asysht që dojtarë të kësa Akademia, po lëndë një vite lartë. Dhe në Spanjë, Itali, e në ratë. Ndihemi imi shumë të zumë për këtë kupë, kemi meritu se kemi lujtë fort, kemi 7-10 si grupë dhe imi grupë I më I fort për datinën 2005. Ndihemi shumë të fjumëtur. Trofeu I ekipit fitues ju akordua nga numri 2 I FSHF-s Ilir Shulku.